Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Sporti në Lajm TV. Sot në kuadër të këtij emisioni për intervistë kemi zgjedhur trajnerin e Korabit të Dibrës, Mensur Nexhipi, trajnerin e mirënjohur nga Shkupi, i cili e mori skuadrën para disa ditësh dhe në debutimin e tij ka arritur të shënojë fitore prej 1-0 kundër Skopjes. Fillimisht, zoti Mensur, urime për fitoren, debutim me 3 pikë, s'ka më mirë, çfarë mund të na thoni për këtë ndeshje? Pikë fare faleminderës për intervistën dhe faleminderës për fitoren që e thatë ju. Ishte një ndeshje mjaft e vështirë, ndeshje e parë pas 3-4 ditëve stërvitje me lojtarët. Ishim në një pozitë mjaft jo të voliqme, për arsye se kishim mjaft probleme në skuadër me disa lëndime të disa lojtarëve dhe me braktisjen para ndeshjes të dy lojtarëve të cilat duheshin të aktivizohen në ndeshje. Mirë po, ajo që na ndodhi neve me ato dy lojtarë, na dha një kurajo dhe një vetbesim të lojtarët, u ngrit morali në një nivel më të madhe, niveli edhe rritja e stërvitjeve u bo pa marë parasysh, do më thonë për disa ditë e rritëm nivelin e stërvitjeve, dhe me përkrohjen e tifozve dhe një faleminderim i posaçëm për tifozët për Sokolat, të cilët gjithë ndeshjen me brokoritjen e tyre i dhanë një kurajo dhe në fund arritëm të fitojmë një ekipë solide si që është ekipë e Skopjes me rezultat 1-0, edhe pse ndoshta kishte me qenën jo real, ndoshta edhe po që si fitonim edhe me 2-0, se me të vërtet edhe kemi pas disa raste mjaft të mira. Zotë Nexhipi, golin e shënuat herët në minutën e 30 pjesës e parë, pastaj sa ishte vështirë për ta ruajtur këtë rezultat, apo skuadra vazhdimisht ka sulmuar për ta siguruar, për të siguruar fitoren? Edhe pse e dham gollin, me thonë, në momentin më të mirë, në minutën e 30, mirë për prapë se prapë skuadra nuk o ndalë. Vazhdoj me atë ritëm, me atë forcë dhe kryume edhe disa raste. Sa do këtë mirë për duhet të cekin se problemet filluar në aty nga minuta 75, kur edhe ekipi filloj nga dal të bje, për arsye se kisha në ekip lojtar të cilët nuk kanë ushtruar, do me thonë, asë një ditë servite dhe kanë hyë dhe ka dhonë maksimumin dhe filluan të bjen, mirë për prapë edhe në ato momente, prapë rizikuam me ekipën kundështore dhe në fund mendoj se me plot merite dhe arritëm të fitojmë. Edhe vetë edhe udhëhecit edhe treneri i ekipës së Skopjes dhe udhëhecit na uruan edhe për mikpritjen edhe na uruan për fitore. Sa ishte e vështirë ndeshja, kur kjetë parasysh se imperativ i vetëm ose kryesor ka qenë 3 pikëshin e këtë ndeshja? A ishin të ngarkum lojtarët në aspektin psikologjik sepse duhet vetëm të fitohet? Se përket asoj, do më thonë, me rritjen e nivelit të stërvitjeve edhe me ngritjen e moralit dhe vetëbesimit. Ajo ishte një kryesorje që u ceka lojtarëve se duhet të besojnë vetë vetës. Nuk janë lojtarë që nuk din të duen, po është problematika se ata nuk kanë punuar dhe se duke menduar se liga e tretë është një loj si liga e dytë. Mirë po ka dalim ndërmet këtyre ligave, po më kryesore ishte unë e tjavriti atinve vetë besimin, moralin, se mund të besojnë pikëspari të besojnë në vetë vetër, edhe më ndenjë, me vetë besimin në tyre, më mendë se do të kënë ma letë, edhe po thëmë me përkrajën e shikuzve, edhe me të vërtet dëshmuan se pa pardon se nuk respektojnë asnjë edhe asnjë kundërshtar. Besojnë, kur besojnë vetë vetës, atërë gjdo gjë mund të do diçka pozitive. Sa e ki njohër, përse të shkoni në Dibër, sa e ki njohër Korabin, sa e ki ndjek skuadrën?
Po me të thonë, në disa kontakte që kam pasur për këto ditën që jazë, më thonë se ka ekipe cila se din të luajnë futbol. Po problematika më e madhe që fizikisht janë totalisht askund. Një lojtar, po marë parasysh se çfarë kualitete ka, po që se nuk stërvit dhe nuk e mban në kontinuitet formën e vetë, sa të jetë, sa të adi futbolin, prapë se prapë nuk mund të jep atë maksimumi. Dhe ajo ishte problematika ma e madhe. Unë besoj dhe shpresoj me ato djeni që kanë këto lojtarë dhe me një pregaditje edhe me stërvitjet që do të i punojmë, mendoj se sa do këtë do të mundim e pak të arrisim nivelin edhe ma tepër nivelin e lojës, mirë po një problematik ma e madhe është se fondi i lojtarëve është i më vogël, në me thonë faktikisht ekipa e Korabit ushtrohet me 12 lojtarë, 13 lojtarë maksimumin. Kampionati është mjafti gjatë, kemi edhe probleme me lojtarë të lëndumë, për atë arsye që une në ndeshën kundra Skopjesh u detyrova që në lojtari i cili ka kvalitet, po për shkak lëndimit, për arsye se kisha dhe dy të lëndum, nuk guzova të fus të tre të lënduar, se atërë nuk isha këtë zavendësojës, këtë fus në lojtë, do me thonë, gjeli me dhe. Po me strategjin që e përdorëm, do me thonë, arritëm. Pra, problematika e ma e madhe është që ekziston fondi shumë mjaft i vogël i lojtarëve. Po shpresojmë, dhe të mundohemi sa do këdo dhe këta lojtarë që për momentin janë të lëndum, të shojmë, të shërojmë sa ma shpet dhe të këthejen ekipe, se janë, po them edhe, dy lojtarë të cilët janë të lëndum mjaft kvalitetit dhe mund të japin mjaft të ndihmojnë ekipe. Të tetojmë deri në fund të kësaj pjesës e parë, të shtuim të marim sa ma tepër pika, se pikat blidhen në këtë sezon, mandej nësë pjesën tjetër është shumë më vështirë dhe kampionati është shumë të jetë dhe të jetë ma i fort dhe ma i zjartë. Zotin e Shqipi, si u prit fitoria pas ndeshës, duke pash parasysh se Korabi në javën e 4 e shiraj fitoren e parë? Po, si ekipu, ashtu edhe tifozëria, të cilët e kanë vetëm se një Korab, edhe ata ishin mjaft të dëshpruar nga ato, si nga rezultatet, po edhe si nga loja, për arsye se me dëvërtet nuk jipen, ose nuk fanela e Korabit, me thonë, si para ndeshës, ashtu edhe në fund të ndeshës, do me thonë, nuk njërësit eshte. Dhe disi edhe publiku edhe ata sokolat, ishin mjaft të dëshpruar edhe nga një moment, si kurse shprej është një mendim, si kurse ma nuk doan të braktisin edhe futbolin, mës të i përcjedhen deshjet e Korabit. Por me ardhen time, kisha unë edhe një biset me Sokolat, se falë Sokolave, ndoshta edhe ata kanë qenë edhe iniciatorët e ardhesime në Korab, se thoshen vetëm se profesori mund në ndihmojnë, në nëzjerë prej kësaj apatije. Zëtë në Gjipja, ju shofi juve si shpëtimtar, Korabi? Po, një ashtu disi, po une e bëj një pun që ka pritët për meje. Po, prapë se prapë, ata të cilët du të agrisin Korabin, janë ata vetë lejtarët. Edhe shpresoj se me bas për kësaj fitore, do me thonë, do t'japin maksimum dhe do t'regojnë edhe ndeshet më të mire, për du të ceki, pra, nga ajo biset që kisha me Sokolat. Ata i dhanë premi fidhimit, premi nutës par, për kraje lojtarve, brohoritëshin Korabin, brohoritëshin edhe emnin tim për të cilën i falemenderoj, dhe në fund ishte me të vërtet një knatësi e madhe dhe edhe shikuesit praktisë të stadionën të kënaqër, si me lojnë, ashtu edhe me angazhimin dhe rezultatë. Me që po të regoni se edhe gjendja lojtarëve fizike dhe psikologike nuk është në nivelin e dur, me që edhe jemi edhe në, po thuaj se në mes gati, në mes të kampionat të pjesës vjeshtore, qëfar ju pret në vazhdim? Po na pret një punë, mjaft e madhe, do me thonë, ka ndryshuar edhe stili, atmosfera ka ndryshuar edhe stili i punës në Korab.
stërvitjeve i qasim me një seriozitetin më të madh, që më jep një shpresë dhe një garancë që mund t'ja dalim. Po them do të jetë shumë e vështirë për arsye të lojtarëve mjaft kontingentin të lojtarëve mjaft të vogël. Se i përket kualitetit, unë e besoj në kualitetin e atyre, aty as pak nuk dyshoj, po them, unë sikur se në fillim të kisha pas një 15-16 lojtarë, unë atëherë me siguri për këtë momentit do thosha se do shqipem një korabe që nuk do të vjen në punë që të luftoj për ekzistencë, po të jetë më lartë. Po do të mundohemi, po them, për na pret edhe një punë shumë e madhe, me këtë fitore, fitore është e madhe, mirë po me një fitore nuk kryet kampionati, do më thonë, kjo është një kurajo, një shpresë që të vazhdojmë me të njëjtën ritëm ashtu siç e luajtëm këtë ndeshje, ta luajmë edhe ndeshjen tjetër në Gostivar kundra Gençlerit. E përmendat Genç Kalemleri, një skuadër ambicioze në ligën e dytë grupi Perëndimit. Keni disa ditë kohë për të përgatitur ekipin. Çfarë presin tifozët, për dhe drusit e klubit, për dhe ju vetë nga kjo përballje? Po ta shohim pikësporin, nuk mund të them asgjë për arsye se kemi edhe 4 ditë ashtu me thonë për stërvitje dhe pregaditje për këtë ndeshje, por pika e parë është që të shohim se sa nga këta dy lojtarë të cilët do të thonë mund të luajnë dhe janë kualiteti dhe niveli të lartë, sa do të mundim të shohim ti shërojmë dhe të jenë gati për ndeshje. Po që se arrijet ata dy që të shërojnë dhe të jenë në skuadër, atëherë mendoj se do të kemi pak një qikë ma letë, edhe pse mund të them se bëhet fjalë për një ekip me kvalitet dhe me lojtarë cilësor, isha në gjendet të tashok edhe pse humë nga ekipa e Labonishtës, po me të bërte të reguan se janë ekip e forë dhe kanë kvalitet. Dhe për fund, ku është një korabin në sezonin vjeshtor? E ato është tash vështirë është ta them, po pikë se pare në duhet të shkojmë ndeshje për ndeshje, do me thonë të mundohemi të marim sa ma tepër në këtë gjonë, ande ma merë mina se ekipit dhe të stabilizohet dhe dhe të kemi një skuadër ndoshta edhe më të fortë.